Flav Sabiniani, politikani dhe gjenerali I Perandorisë Romake Lindore. Flav Sabiniani, florit 505-508, ishte një personalitet I shuar I Perandorisë Romake Lindore. Biografia dhe kontributi I tij në periudhën e tij të jetës janë të rëndësishme për të kuptuar ngjarjet dhe ngjarjet e kohës së tij. Biografia e Flav Sabinianit fillon me origjinën e tij. Ai ishte djali I Sabinian Magnus, një general I njohur, magister militum, I ushtarakëve të prefekturës së Ilirikut në vitet 479-481. Ky trashëgimi ushtarake tregon se Flav Sabiniani vinte nga një familje me ndikim në administratën dhe ushtrinë romake. Sabiniani bëri një martesë të rëndësishme, ai u martua me një mbes të perandorit Anastasius I. Kjo martesë e lartë I dhuroi rëndësi të veçantë dhe lidhje të forta në përrjetin e elitës së perandorisë së asaj kohe. Në vitin 505, Flav Sabiniani shpalli konsulencën, një pozitë e cila tregonte se ai ishte një politikan I rëndësishëm në kohën e tij. Por kontributi më I madh I tij në historinë e perandorisë romake është ndërlidhur me emërimin e tij si magister militum për Ilyricum në vitin 508. Ky post ishte një nga pozitat ushtarake më të rëndësishme dhe të ndikshme të kohës. Ai udhëhoqi një ushtri të madhe dhe të pajisur mirë. Megjithatë, jeta e tij ushtarake përfundoi në një mënyrë të papritur dhe dramatike. Në një betejë pranë Horeum Margi, ushtria e tij u mund nga një fuqi e kombinuar e hunëve, nën udhëheqjen e Mundos dhe Ostrogotëve, të udhëhequr nga Picias. Kjo disfatë e papritur solli humbjen e pozitës së tij ushtarake. Pas kësaj disfate, Flav Sabiniani u tërhoq në Kalanë Natusit bashkë me disa të mbijetuar. Ky moment shënon një ndërprerje në karrierën e tij ushtarake dhe politike. Historia e Flav Sabinianit është një rrëfim I periudhës së vështirë dhe të ndryshueshme të perandorisë romake lindore. Kontributi I tij si politikan dhe general tregon për ndryshimet dhe sfidat që ndikonin në këtë periudhë historike. Për më tepër, historia e tij është një ilustrim I rëndësisë së familjes dhe lidhjeve të pasura në politikën dhe ushtrinë e asaj kohe. Referencat dhe burimet historike janë thelbësore për të mbështetur këtë artikull dhe për të kuptuar më mirë kontributin dhe rolin e Flav Sabinianit në historinë e periudhës së tij. Referenca. Kroke, Brian. Count Marcellinus and His Chronicle. Oxford University Press, 2001. Ky libër përmban një numër të konsiderueshëm të informacionit për periudhën historike dhe ngjarjet e periudhës së Flav Sabinianit. Martindale, Genre and Prosopography of the Later Roman Empire, Volume 2. Tambrige University Press, 1992. Ky vepër ofron një përshtypje më të thellë në personalitetet e kohës së vonë të perandorisë romake dhe përfshin të dhëna mbi Flav Sabinianin. Syvne, Ilka. The Age of Hippotaxotai, Art of War in Roman Military Revival and Disaster, 491-636. Kjo është një burim modern që përfshin analizat të ngjarjeve ushtarake të periudhës së Flav Sabinianit dhe zhvillimet e asaj kohe. Enciklopedia e Romës Antike. Ky është një burim I përgjithshëm që mund t'ju jap një pasqyrë më të gjerë të periudhës së vonë të perandorisë romake dhe personaliteteve të saj. Burimet të tjera të bibliotekave dhe institucioneve akademike mund të kërkoni në bibliotekat e universiteteve dhe institucioneve të njohura akademike për studime dhe artikuj të specializuar në lidhje me Flav Sabinianin dhe periudhën e tij.